Si të lehtësoni dhimbjet e shpinës dhe dhimbje në nervi sciatik me një top tenisi. Nervi sciatik është nervi më i madh në trupin e njeriut dhe kur ai acarohet shkakton dhimbje të forta, të shoqëruara shpesh nga ngurtësi, mpirje, ndjesi shpimi gjilpërash dhe vështirësi në lëvizje. Shkaqet më të shpeshta të dhimbjes së nervit sciatik janë hernia diskale. Në këtë video do t'ju shpjegojmë se si të lehtësoni dhimbjen e nervit sciatik me një top tenisi. Masazhimi muskuj mendimin në një topi tenisi është një teknikë e thjeshtë që zvoglon tensionin e muskujve dhe lehtëson dhimbjen. Kjo metodë gjithashtu ndihmon në përmirësimin e qarkullimit të gjakut dhe lejon ushqyesit të arrijë në zonën e prekur nga dhimbja. Gjatë masazhit topi i tenisit shtyp në disa pika specifike të muskujve duke zvogëluar kështu tensionin dhe ngurtësinë e muskujve, si dhe përmirëson lëvizshmërinë dhe dhimbjen. Shtrihuni në një tapet dhe vendoseni topin e tenisit nën muskulin e vitheve, ku keni dhimbje, ku keni dhe ndjeni dhimbje. Ngrini një rënkëm në ajër, duke mbajtur këmbën tjetër, krahat dhe shpinën në dysheme. Nëse ndjeni që dhimbja ndalet, përsëriteni ushtrimin pas disa sekondash. Nëse dhimbja është e fortë, mos e praktikoni këtë ushtrim. Për të shijuar përfitimet e kësaj teknike, ju gjithashtu mund të rrëshqisni topin mbrapa dhe mbi zonën e prekur nga dhimbja.